na gjuhës një trafik, a i s'ka dëmshmëri për këtë vend për shkak se me këtë vend nuk e lidhin asë varrët të parëve tina. Është për turp, s'ka anë emocionale për shtetin e Kosovës, ai absolutisht. Një njerëz që s'ka dhënë kur gjo, që s'ka dhënë gjak, s'ka dhënë kontribut, çka i dhimet vani aty. Çka ka me hup Albini në Kosovë? Ku e ka Albini vajzën, ku e ka gruncët? A ka pas sloganin duje tëndën? Ku ka përfunduar ai slogan? Është një politikan mashtrues. Në dëgjom. Këtë lloj të politikanit mashtrues e kemi rrit na, mediat, e ka rrit populli i Kosovës, e kanë rrit partitë opozitare, cilat prej luksit që e kanë lënë 6 vjet me terrorizu një shtet i cili që 26 vjet i ka qelë syt. Sot kur Kosova ma ketë s'ka qenë në cilën do fushti e këshush. Muj me t'inglu pak emocional, po foli për shpirtit. Për shkak se du këtë venja, du gjdo plomë kësaj tuke. Edhe tash po thonë që po... Edhe loja e sonshme. Kushtetues. Kjo shumë e ranë për shkak se me dy kam, kjo ka din që u ka shkel institucionin më të lartë të shtetit që është kushtetuta. Kjo e din që pa i pas 80 vota në prezencë në sallë nuk mundet me nisë procedurën për me zgjedh presidentin e vendit. Është për turp, është për gjuna, që ky popull pa marrë parasysh ka ne voton nesër. Është kaluhet me fatin e tyne nga një njerë i cili po besoj që nuk ja ka me borgjë këtë tokë ky vend me shku në qitë nivel të maskilitetit politik, po pra po thëmë, fajtori kryesor është një qeveri e keqe rëzohet për një opozitet fort. Që 6 vjetur në këtë vend s'kom pa opozit. Abdi Gjiku, posa e konfirmoj që i ka pas 15 në nënshkrimet gatshme për me i dorëzu të vetë vendosja për me kandidu Vjosa Osmanin, si që premtoj para 2 ditëve. Zoti Abdi Gjiku është fajtor e bashkëfajtor, bashkë sa janë lider të tjerë partive politike. Për shkak se unë e di që Zoti Kurti nuk ka dasht me zgjedh presidentin, se me pa dasht i ka 66 vota. Edhe minutat e fundit LDK ka bo veprim të mirë, që e ka nominu zënin Osmani, për shkak se në 2021 Albin Kurti po flasë kështu popullor që ka qenë gjendje që thot populli edhe veshkën e vetë me shit për me bo Vjosa Osmanin presidente. Se ju ka dash në atë ku Vjosa Osmani për me mrit qit pushtet që e ka. Po nisa nuk duhet me arru, jo veç Albini, po gjdo politikan që i merë frim këtë shtet. Se ky shtet është i popullit, është ndërtu me shumë sakrificë dhe mon, edhe nuk lejohet me u lujt në qëto limite bashkë qështë kanë qef e me konsideru si livadh dhe babs. Se dhe livadhin e babs mund është me lujt qështë dënë. Këta po lujnë, po shijet vetë që 2 vjetë haris, që 2 vjetë na prodhojmë zgjedhje për shkak të interesave puro personalet moshta. Një lider që i ka marrë 500.000 vota, e qënë venin zgjedhje, pse? Me 66 vota, s'po mu i ka me zgjedh postin e presidentit. Këto një fëmijë 10 vjeç së në hanë këtë vota. Ky livadhi... Përmirësim të vogël mja bo, si tha nuk të lejo populli. Ky popull, ata që s'kanë dhonë për këtë popull, për fat keq, nuk janë numër i vogël. Dhe